Adam thojke një hoq, Muhammed Ismail Muqaddem, ta mos premto shumë se paga njëz e kiqare. E ma interesant merë, një ani që tha kesh me një hoq, më thotaj, mos po kanë që kjo rejna fiki kena pëmët. A besoni, se rejna përna që luft, qërë uft, uft të gjenemi, do i shkret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe Ameri Allahu ka thonë njeri u rejnë, e rejnë, e rejnë. Dereza të shkuat e Allahu, emrin e ka Muhammed i Shimët. Shka i registron? Rëndzak. I Shimët emni, duke rejnë. Rejnë ata, rejnë filonin, rejnë halonin. Pa ata, dereza rejnë a bo e thjesht. Mos me rejnë të ashe quditshme. Qishme kur s'ke rejnë të ja, që me rejnë. Leo të ndërshëm. Rejna është prej gjunove të mdoja. Allahu Azogjel, Kurani Kerim, në tregon për ata të cilët janë gënjeshtar Allahu Azogjel në rujt. Allahu Azogjel, tregon Kurani Kerim, për ata të cilët tolerojnë, edhe e lejojnë në nemën që daljes prej situatës, rejna. Thotë se rejna, njëri në shtinë në qdo të keqe. Shkon një dhondër, të babgjishi me alip vajzën, thot une, dashta me që mësit, e di se ki pas qef me mpa, për ata thot erdha ma mirë vetë, thot bujrën filan. Tha kam njëse e ki një vajzë, ashtë katë moshën, a ki e në ranë me martu, tha po. Tha po ku shjeti, tha unë jam filoni, filoni. Tha o filan, tha... Tia del notën, a del notën në përkafiqe? Tha jo. Tha api alkohol? Tha jo. Tha alun bijot sportsko? Tha jo. Tha e ban këta? Tha jo. A e ban këta? Tha jo. Tha po a kje dini të me, dini behone? Tha asni të me, se kam vish një. Ha? Tha rejnë shumë. Do thonë kejti banjë. Pra leja të ndërshëm, dohet me pas kujdes besimtarin të dallon nga të qenë nga se është besnik.